Përpara se pa bekimin është hera e parë e këtij grupi Dukagjinit toma me Gjergjin që kanë organizuar e natyrisht në emën tuaj që jeni këtu pranishëm. Të ndalë dhe lokile këtë në dyve që me tërtet kanë bërë këtë organizim të shkëllqyshëm dhe i tash, e të rojmë që në të ardhme të bajnë dhe ma shumë e ketë gjithmonë për mirësim. Ate e to me gjithë shkurime. E natyrisht du me falenur në mjërë të qanë edhe dekoristin Astrid Totin, shokën tim, edhe i meriton me tërtet dhe lokite për asyje se ka marë pjesë në këtë dekorim. Që me tërtet përfaqëson atë pranin e shqiptarit, bukurin e shqiptarit, krenarin e shqiptarit e dashnin e shqiptarit. Dashtë në blazën e modra, sonë dhe këtu i në kërmullu, pa dalim fejet e krahinet, me festu pavarësin e komit shqiptarë për dhe qitë janë, Shqiprin, Kosovën, Malëzi, ashtë tërsi me tërtet e jashtë zakonë që përën e gjithë, që të bashkum këtu në Amerikë, marim pjesë në kujtimin atyne që në kanë dhanë në pavarësin. Unë si prift katolik, kam atë knatësi që keni ju, por në mjërë dhe qanë të i drejtojmë gjithë dhe ju të franishën, por rinisë, që pavarësia ma e madhe është pavarësia e bashkimit, pavarësia e dashurisë, natërishë pavarësia më largu ma e keqja e nga rruga për dërtejtë që i madhin Zotë që nga ka kryune, nga ka dhanë këtë mundësi, kemi bashkë këta dumit jetin si kam, pa dalim fejet e krahine si thashë. Ate me jatë dëshirë, me jatë dashni, me jatë bekim që nga kena, të kërkojmë të madhin Zotë që të bekojmë gjithë këtë popull që asan dhe këtu. Të napim bekimin e ti në mënyrë veçantë ata që kanë ma shumë nevoj për drejtime e madhën zëtë. Të napim bekimin komit shqiptarë për që të tjetë në Amerikë e jashta Amerikës, në Shqipëri, në Kosovë, e në Malëzi. Jatë bekim që njeriu ka ma shumë nevoj së rëgjanë, më thanë bekimin e ati që ka kriju qirën e token, në kalan e jetën, në kalan në mësimë, më bashkëzane, në mësimë e në markesë, në këtë darë që në pëjtojmë me nërë, me kënari, fejshën e pavarësit sërë. Atene, më të kërkoj falje për atë që janë pësëmi katolik, unë kam e banë lutjen asusie bajen kish, ata që naturisht janë pësimi tim, munën me shëtësnjo. Atëjim që e qilë që të kjo fëtë e një, partë të zinje e jote u bafë dhe zë e jote si në qilë ashtë të dhe. Vukët të të përdiqë kësa në nësot, në janë një fajtë në kapët tona, si në një një fajtër tonë, nëse në mërë arkeqë, për argona për të skeqë, ashtu kjovë. Falim e mri hirë plëtë të me ty, beku jim gjithë gra, e beku që të barë për ty të Jezus. Shajnë tja mri në natën zëtë, lutë për nejmë ka të nërë, të shëfilët më rëson ashtu kjovë. Në bekoni o Zotë e këtë bukë që pëmarim për e bëri sate, sanë dhe njërë të veçanë në kërkojmë bekimin e komit shqiptarë, këtë që janë, rruji gjithmonë në drejtimin tanë, në pipacen, dashnin, bashkimin,